9 persona kanë mbetur të plagosur nga aksidenti ndodhur në aksin rrugor mjet krye Bushat, në vendin e quajtur Ura e Stajkës. Nga përplasja e dy automjeteve, kanë mbetur i plagosur rënd Sokol Hasmekaj, së bashku me të birin 15 vjeçarin S. Hasmekaj, si dhe bashkëshorten Blerina 37 vjeç. Mësohet se të plagosur kanë mbetur edhe 6 ushtarak, Gentian Rahmani 25 vjeç, Sevahir Mataj 26 vjeç, Genci Loka 26 vjeç, Edmond Gjupa 34 vjeç, Pashk Makjoshi 33 vjeç, Sytki Zaganjori 59 vjeç. 8 nga të plagosurit janë dërguar me urgjencë në Spitalin Ushtarak të Tiranës, ku 4 prej tyre janë në gjendje të rëndë. Më herët ata u vizituan nga ministra mbrojtjes Mimi Kodheli, e cila më njëherë pas aksidentit u thoi drejt Spitalit të Shkodrës. Gjendja e aksidentuarve për fat mirë është relativisht e mirë. Në ushtarakët asnjë nuk është në rrezik për jetën. I falenderoj ekipin mjekësor për gatishmërinë që kanë treguar dhe për kujdesin që kanë treguar. Besoj që shumë shpejt do të nisen për Tiranë, por të paktën nga pala ushtarake pa ndonjë problem. Mësohet se shkak i aksidentit ka qenë humbja e kontrollit e mjetit tip Benz, me të cilin 6 ushtarakët po thonin për në punë në repartin e vau të Dejes. Nga lagështira, makina ushtarakëve ka rrëshqitur duke goditur mjetin që drejtoi nga Sokol Hasmekaj së bashku me familjen.